njohur Albana Osmani ka postuar një video duke xhongluar me kokë topin e futbollit së bashku me trajnerin e kombëtares Gianni De Biasi. Ajo thosë se ishte një ndër të takonte atë dhe nuk humbi fare kohë ta falënderonte në emër të gjithë shqiptarëve. E ku i ke merrte mendja që Albana mund ta përdorte kokën kaq mirë? Bravo. Muzikë dhe artistë të tjerë hip-hopi kanë ndjekur skenën e Hip-Hop District The Parties, mbrëmjen e së Endes në Foli Taraz. Ziki ka elektrizuar atmosferën me performancën e tij, duke i bërë të gjithë të kërcejnë në ritmet hip-hop të singlit Kokë Shumë. Paqim sa më shumë e vende të tilla në Tiranë. Ledion Liqo ka qenë në Milano për të ndjekur European Music Awards. Moderatori i njohur u shoqërua nga Lori Hoxha dhe duket se kanë shijuar vërtet të eksperiencë jo vetëm nga ana artistike, por edhe profesionale, pasi Ledioni poshtë fotos shkroi, duke marrë ide për Top Awards. Bravo Ledion. Ah, prit një sekond. Po Sara ku është? Blerim Destani është sërish në shesh gjërim dhe duket tepër i kënaqur. Ai vijon të postoj foto dhe video nga punët e tij. Kujtojmë se Alarm for Cobra rezultoi një sukses dhe nuk do të ishte çudi që edhe puna e radhës të rezultojë e tillë. Ne i urojmë Blerimit suksese dhe lart më lart. Kjo është fotoja që Claudia Pepa postoi në Instagramin e saj. Balerina e njohur ndodhet në Monte Carlo për të festuar ditëlindjen. Urimet me siguri kanë qenë të shumta nga fansa dhe të afërm, por ai që u bë publikisht ishte nga partneri i saj, koreografi Albin Ako, i cili me siguri po ndihet vetëm në Tiranë, ndërkohë që Claudia feston në Monte Carlo.